Atëherë në këtë pjesë të dytë do shpjegojmë pra manipulimet që ndodhin ose fake out-e që ndodhin në zonat e supportit. A e njësi me zonën e rezistencës, kemi gjithashtu dhe në support kemi manipulime që ndodhin me qëllim për të djegur sa më shumë tradera. Atëherë, dim që kemi thënë që për supportin Uh, kemi uh, të njëjtin uh, të, të njëjtat pra mënyra si mund të shfryzojmë duke uh, marë refuzimin e supporti dhe duke blerë qifin ose duke marë uh, uh, breakoutin -out, break e supportit, retestin dhe duke e shqitu qiftin pas retestit. Ate uh, manipulimet këtu në shumicën në në të shumtën e rasteve kur ndodhin manipulime, mund të ndodhin kur traderat rat futen pa pa konfirmime të refuzimit të suportit, duke vendosur duke vendosur pra një tregti për bajn në në pjesën e suportit me tek profit tek rezistenca e aşme dhe me stop plus në poshtë pak më poshtë se sa suporti kjo bën që uh, kur kemi manipulime, kemi thyreje në suportit, duke kapur stop pluzin e e, traderave, uh, duke kapur stop pluzin e traderave, dhe kjo nëzirë një pjesë të mirë të blesave uh, që janë futur në market duke i kapur stop pluzin. Kjo është, do me thënë, pjesë e pare manipulimit, uh, dhe më pas, uh, si tek rezistenca, uh, kemi, pasi kemi breakout, kemi uh, më pas, këthesën e uh, qiftit në suportin e thyër duke e ritestuar suportin dhe uh, këtu mund të kemi përsëri uh, mund të kemi përsëri uh, manipulim atër uh, pasi kemi thyërin e, e suportit, suporti këthej në rezistencë dhe uh, shumica e traderave që uh, trektojnë breakout retest ata që janë më pak me eksperiencë dhe më pak të duruar futen duke marrë të mirë qen pra uh, thyerjen, duke marrë të mirë qen thyerjen që ndodh në market uh, dhe duke marrë të mirë qen që do ri testohet suporti dhe do kemi pra lëvizjen uh, teorike pas uh, thyerjes së suportit ri test do kemi lëvizjen për sell post dhe futen duke targetuar një suport të arshëm me stop plus pak më lartë se sa supporti i thyre i këthyre në rezistencë. Kjo bën që në manipulime, qifti futet për sëri në zonën e supportit duke i kapur stop plusin dhe shisave që u futën duke u bazuar në breakout, retest, pa konfirmim. Dhe në këtë moment, pasi qifti thyren supportin pra ka thyer suportin, por nuk ka arritur që suportin e thyer ta mbajë si një rezistencë duke mos bërë test dhe duke u futur përsëri larg suportit, atëherë gjithë këtë pjesën këtu, gjithë këtë thyerjen e quajm manipulim. Tradera të cilët e kuptojnë manipulimin kanë më shumë eksperiencë pra në market, pasi ndodh manipulimi, në shumicën e rasteve presin pra refuzimin e suportit përsëri duke marë konfirmime dhe duke u futur në mënyrë të qartë pra me, me një take profit në një rezistencë të ashme dhe stop plus fut me stop plus pak më poshtë se sa supporti duke e vetë mja, e, konfirmime që ka është që kemi manipulim kemi dhe refuzim të supportit atër e, për më shkurt kemi një uh, kemi një uh, një shembull këtu te GBPUSD dhe e shohim qartë që uh, kemi një suport këtu i cili është refuzuar më shumë se se 7 herë. Pra refuzim, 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 refuzim dhe kështu me radh duke u refuzuar disa herë. Po çfarë ndodh? ë uh, shkojmë në në suport përsëri, shumica e traderave këtu futen e, uh, futen buy duke marrë dhe këtë qiri këtu duke vendosur stop losing pak më poshtë sesa sa e, uh, se sa supporti dhe take profitin e vendosin në këtë zonën këtu të rezistencës e shohim këtu që është një zonë rezistencë uh, dhe uh, çfarë bën çifti çifti thyen uh, thyen supportin këtu dhe kap stop plusin e blersave të cilët u futën pa konfirmim në në market duke nxjerr blersat që u futën që u futën tek suporti. Më pas çfarë ndodh? Kemë thyerje, kemi thyerje, pra breakout dhe kemi pasi kemi thyerje presim retestin dhe e shfryzojmë për sell. Atë kemi suportin këtu, suportin e, e thyer, çmimi kthehet, dhe uh, mund të themi se traderat janë futur këtu sell, uh, pasi kemi breakout dhe më pas shkojmë për i test, kemi kthesën, kanë vendosur stop plusin pak më larë se sa uh, se sa e, uh, supporti i thyer tashmë e, këtu luan rolin e rezistencës dhe tek profitin e kanë vendosur e, uh, tek supporti i ashëm i cili është këtu atë uh, nuk ka arritu të bëj uh, ritestim dhe të bjeri poshtë, por është futur përse i lash supporti duke kapur sto pluzet e shisave të cilët uh, përdorën breakout ritestin pa konfirmim uh, si një mundësi për të ashvizuar për sel këtë, uh, këtë trekti. Atër, uh, pasi, uh, pasi këtë qift futet, e shojmë qarë që këtë qift është futur uh, lartë suportit, dhe e, të cilët kanë më shumë eksperiencë këtu këtu këtë thyerje këtu e kanë marrë si manipulim dhe kanë patur një arsye më shumë për ta e, shfryzuar për buy këtë çift. Dhe në qofë se shojmë kemi e, futjen e këti qifti si për në support Dhe më pas kemi një testimin refuzimin e supporti Dhe shumica e traderave që e, kanë shfryzuar këtë Kanë vendosur take profitin e, stop plusin pak më por se supporti dhe tek profitin e kanë vendosur tek uh, kjo zonë këtu rezistente uh, e ashme. Duke e shfizuar këtë trekti, uh, duke e këtë trekti më së miri uh, për uh, më së miri për baj. Dhe më pas uh, këtu kemi djegjen e disa traderave, uh, të cilët janë futur në support dhe shisave që janë futur në breakout retest.